Jemi rikthyer përsëri në studio pas këtij spoti të shkurtër publicitar dhe patjetër që nuk mund ta shkëpusim vëmendjen nga situata aktuale e COVID-19 dhe nga pandemia. Dhe konkretisht do të kemi në lidhje në Skype gazetarin Alban Daci nga Italia për të parë se si është situata e COVID-19 në Itali. Përshëndetje. Alban, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, faleminderit që na mundsove këtë lidhje në Skype. Ju lutem, është kënaqësi. Edhe për ne. Unë do doja të pyesja një situata e përgjithshme e COVID-19, si duket momentalisht në Itali? Po, realisht kemi një rritje të numërit të personave që rezultojnë pozitivisht me COVID-19, madje më krahasohet pothuajse me shifrat ditore të muajit prill të mbarëpashëm. Këtë rast se ka bërë një dallim se problem nuk është në veriu, siç ishte në fillim Lombardia, por numri më të madh të infektuarve me që rezultojnë në COVID pozitiv janë kryesisht në zonën e të dëgjoj pak me shkëputje. Dallimi fillimin e pandemisë që ishte në fillim të marsit, tashmë kemi në një situatë në kontrol për sa përket strukturave spitalore. Okay. Nuk kemi një rritje të numrit të personave me terapi intensive, por gjithsesi hapje shkollave ka rritur frikën e një përhapje më të madhe të infeksionit dhe sidomos edhe tek nxënësit. Kjo ka bërë që qeveria të marrë masa lidhje me distancimin e bagave shkollës, duke krijuar më shumë hapësira, dhe kjo ka qenë një problematikë tjetër që është përballur Ministrisë së Arsimit. Po ashtu është vendosur që policia lokale dhe struktura tjera policore të jenë në çdo lloj shkolle për të parë nëse respektohet mbajtja e maskave dhe distancimi social. Sot pritet hyn fuqi dekreti i ri i qeverisë, i cili ka të bëjë me faktin që të gjitha maskat janë të detyrueshme në çdo lloj ambienti të hapur me hyrjen në fuqi që pritet hyn pasdite. Pra, maskat janë të detyrueshme tashmë edhe në rrugë. Po, jo vetëm në ambientet mbylla si ishte tani. Do ketë një politikë tre lidhje me gjobat, pra gjobat nuk do t'jenë më të ashpa si që ishin nga 400 dhe në 3.000 euro, dhe është presupuzuar që t'ullët sasia e pagave që do të paguhen në ta që nuk respektojnë normat e COVID, dhe kjo me argumentin që për mirë të ullim gjobat me idejnë që të detarët do të paguhen, dhe se sa të lëmë një fmim të lartë për gjobat duke me idejnë që gjithë se detarët nuk do të paguhen. Problematikat kanë qenë të shumta, por ajo që vjet re, domethënë, të paktën edhe në aspektin psikologjik, qytetarët janë gjithsesi më të përgatitur bashkë strukturat shtetërore për të përballuar se nëse mund të quhet një ondë e dytë ose një valë e dytë e COVID-19. Të gjitha rajonet kryesore të Italisë ka një bashkëpunim të gjerë me shtyre, por edhe me strukturat policore dhe me struktura shtetërore. Pritet që tashmë lidhje me respektimin e normativeve të COVID përfshihet edhe ushtria, e cila që nga 2018 tashmë pothuajse është pjesë e strukturave të rëndit për të kontrolluar dhe menaxhuar zonat urbane dhe për aspektet e sigurisë. Tani kanë filluar të ketë përsëri kufizime në orare, në dalje, apo jo? Ajo ishte frika që kishin qytetarë që mund të kemi një lockdown të dytë. Dekreti është bërë para prakë publike dhe nuk ka asnjë lloj për kufizimi në lidhje me oraret dhe daljet. Pashtu nuk ka asnjë lloj për kufizimi në lidhje me mbylljen e bareve apo të restoranteve. Nëse do jetë e nevojshme, do ketë mbyllje selektive dhe të pjeshme në ato zona ku mund të ketë problematikat rritjes së numrit të infektuarve me COVID-19. Ajo që tashmë po punton ose po vend si objektiv qeveria italiane është që duhet përdorën dhe ka vendosur aplikimin e analizave të shpejta të COVID, testeve të shpejta, cilat në pak minuta të japin rezultatin nëse je apo jo, dhe sidomos kjo është shumë e rëndësishme për ambientet shkollore.
Edhe për mësuesit, sot pritet që tjetë edhe një ditë rëndësishme e konkursit në nivel kombëtar për rekrutimin e mësuesve, cilët janë të domosdoshëm duke pasur parasysh distancimin edhe faktin që duhet më shumë mësues për më shumë nxënës. Pra, Italia po përgatitet për ta përballuar me sukses këtë val. Po, kthehemi pak tek gjoba, duke qenë se vendosen gjoba në momentin që nuk e maskën dhe maska tashmë është bërë detyrueshme edhe në rrugë. Është rritur ndërgjegjësimi tek qytetarët duke marrë parasysh që nga momenti i parë kur u vendos karantina. Realisht, po thuj se ne si qytetarë nuk i kemi hequr asnjëherë masket edhe pse nuk i kishim të obliguar në ambientet e hapura. Tashmë është bërë një aksesor i jetës dhe është bërë një stil jetë, biles disa mundohen që ta kombinojnë edhe me veshje ditore. Besoj se sensibilizimi është i lartë dhe është në nivelet e domosdoshme, qoftë për rujtjen e distancës, qoftë edhe për mbajtjen e maskave. Shtetet, kryesisht edhe Italia, vazhdojnë që të ketë politikat parandaluse përsa kohë nuk ka një vaksin konkrete ose një kurim të mirëfill të mjekësor. Ajo që është rëndësishme është që Ministria e Shëndetësisë Italiane ka protokolle shumë të rrepta dhe pozitive në aspektin mjekësor, se si duhet të ndiqet që nga gjumimi deri në mundësinë e kurimit nëse është e nevojshme të një pacienti. Ajo që mund flitet është që është shkëputur. Rezultojnë. Më dëgjoni? Të dëgjoj pak me shkëputje, në fakt, është linja internetit jo shumë e mirë. Unë dhe të pyesja edhe për transportin publik, si po procedohet, si po funksionon transporti publik, se sa do që të mbash mask nëse metrot, autobuzat dhe trenat mbushen plot, është shumë vështirë që të mbrohesh. Këto momente është lejuar 80% e kapaciteteve të transportit publik. Do më thënë, edhe linja problem. Nuk të kuptuam Alban, sepse shkëputet her pas herë linja e internetit. Po thonë, 80% e kapaciteteve të mjeteve transportit nuk ka pasur problematika serioze dhe pse ka qenë një sfidë e rëndësishme për Ministrinë e Transportit. Po përsa i përket shkollave, si po zhvillohet mësimi? Po zhvillohet me orare të reduktuara dhe me orare të reduktuara me më përpara dhe për llogaritë që ka më shumë kohë dhe ditë të dispozicionin pushim gjatë javës që një pjesë pasaj e rikuperojnë me smart working me nga mësuesit në përmjet sistemeve online dhe të ka një politik të re përsa përket të pajisis dhe me laptop që sepse ka një politik fiskale për rimbursimin e gjysmës së vlerës së tyre për të gjithë ata që kanë nevojë dhe duhet ta blej një kompjuter. Okej. Unë të falenderoj Alban, është linja e internetit shumë e keqe dhe ne të kemi dëgjuar pak me shkëputje gjatë gjithë kohës. Dhe shpresoj që të dëgjohemi përsëri dhe të na informosh se çfarë po ndodh me COVID-19 në Itali. Faleminderit.